Vieni, storia fai! Vieni, Danis! Cu des mikrofonin e ke lën te Jorgani, Elnis. Elnis, ua! Nuk ka mundësi. Elnis nuk të kisha parë kur ma të gjën të hapur. Nuk ka vëtë? Mikrofonin, mikrofonin, nuk e ke. Arroba! Kuja? Hajte ka guzhina. Tani, arroba më që e mbiti, a ui o atë. Më thërsh, rrisë. Qa për të të shumë, më të shumë. Me delikatesa s'kuptojnë. Me qefti po seriozisht. Po, po, ashtu, ashtu. Edhe unë për shkak kam menduar ndryshe. Ore si shtëpia, po. Unë nuk e sqerçet shtëpia nga kamera nga televizori. Kam menduar pastaj një gjë. Wow. Edhe unë kam menduar ndryshe në jashtë. Kur u fut atu, domethënë komplet u bë gjë tjetër. U bë gjë tjetër 1 miliard%. Prandaj gjërat janë ndryshe si shihen e ndryshe kur prekan. Po, po. Realitetin. Ka shumë njerëz që ne i parajgjykojmë nga larg. Po, po, po. Kjo kështu ose. Po kur edhe këta kohë është tjetër gjë. Se këtu për shkakun shumica në rastet tu nuk merr energji pozitive këtu, ha. Shumica në rastet ke energji negative dhe prandaj është vendi i dur për të dalluar edhe të tërheqë energjia vet. Edhe fillon bën se në fillim jemi gjithë. Pastaj si shpëndar. Secili gjen atë folën e vet. Bun, po, bun, marrë ashtu dhe është pra të puna, po ishe? Të piranjat? Nuk e di. Nuk ka shemë, po, puna të ishe. Ska problem, jo? Nuk besoj që është problem. Nesa, okej. Po, nuk e di, po unë aty jam shkëputur. A, jesh shkëput fare, pa dretë time. Shkontrata këta. E, kuptoj. Jo, tha se ta kanë bërat atje që ti vazhdoj, kështu dhe në prapë presima. Ati unë dhere në apur e kam kurdoj që të shkoj. Normal. Me frimën që kemi pas në atyre dhe punën që kemi bërë, e kam dhere në apur. Po. Në këtan, por nuk e di. Në shala të hapet i dhere të si do dalim këtu. Mund të jemi keq jashtë. Në këtan, vërët si jemi parë. Edhe unë këtë mendoj albi shumë vërët si jena parë. Se shtik me dy presa. O mirë o keqë. Edhe si di këtë i gjenë. Atëherë. Ti, që me ndoj unë për ty, si spektator nga jashtë, edhe shi që po të njofë nga brënda, ti bëjë një emision e investigativ në lidhër me pedofilin, në mbrojtë të vajzave minorene, do në prapë gjinia femrore, që vë dhe amashkullore, e insoj është. Pa. Mënyra si hyre ti këtu brënda, fillohet duke goditur femrat. Duke... Goditur femrat. Skutit asë njëmë, goditën. Po nga jashtë ashtu duket. Ashtu duket, por... Pikrisht atë gjini të cilën ti, si me thonë, me ka zonën e mbronë. Po unë japjit, unë rizikoj jetën time. E di. Për femrat. Edhe këtë se hetë njëri do të poshtë. Në kuptonë, si mund të bëjë unë një që tjilë godatës femrat. Mua më ka goditur femrat. Ndaj të imë që nga jashtë duket shumë ndrysha. Më kam pritur keq kur jam futur. A ishë më tepër që mora vesh që këshëm parë dhe klipin tim. Me këtë patë polemikën futur? Me Elnisën edhe me Rozën. Po, po. Që në hyrja ishë që kur u futa, që nuk dija ku ishtë, qa ishte, ku po ulesha, kuptonë se mbaj mëndë, dhe me thënë kam që ndru para. Kur u ulla dje në prajmë, tash në cili kolëtu kam qënë, po e shikoja vendin. Pas kam qënë këtu, s'kam qënë këtu. Po të ashtë si shko me i njësën ti? Si shko me i njësën? Fare, s'kam kontakt. E s'ke kontakt fare? Sot kemi pas dyshkëmi me fjallësh dhe kajqë. Fjallë shumë mere pjatën apo këto gjyre lajë govatën? Urdra, lajë këtë, lajë atë, bëjë këtë. E liderit. Po me Rozën? Me Rozën, shëko, me Rozën ka qënë... Nuk e njofë, por këtu brenda në shtëpi, në duket vajzë shumë e mirë, me zemër shumë madha. Në kuptan? Dhe distancat tonë dhe kërë fërkimi jonë është kryuar
duke u ndikuar edhe marrdhënia që ka me Ilnisa. Un shoh që Ilnisa indikon njerëz, i shikon. Shkon atje ku jam unë. Meri u afrua tek unë, sepse tha që ti ta më jep energji pozitive. E kupton? Dhe kam ndryshuar mendim. Ça thot ajo se unë nuk e di. Po po. E kupton? Se këtu askujt nuk i besoj. Dhe ka sulmuar. Çto shiu? Po ju lëdeta. Kush afrohet tek Lediona? Vaj shishë kuptoj. Dhe këtu shikojnë gjërat. Dhe unë shikoj me syrin tim, nuk e di se si shipen jashtë me syrin e kamerës. Se çfarë momente kapet, se nuk jepen të gjitha. Do jetë kamera, do jetë këtu apo do jetë atje, do jetë në 5 grupe që janë ndara. Atje ku trasë dy kanale. Se kamera nuk është talent debatin prodhuesor, madje është diku tjetër. Do debati jepet i plot. Jo, dhe pa debat, është me shikime. Nuk ka debat. Dhe gjë gjë me shikime. Dakor, dakor.